është si kështjeda. Sa herë që kështjedesi është dashur të futet në funksion, ka marrë nga brezi e kohës investime funksionare, duke ruajtur strukturën e vjetër. Kështu edhe kënga, çdo brez ka vënë në to jo vetëm mendimet, kërkesat e prirjet e kohës, por edhe shpirtin e aspiratat e tij, duke ruajtur edhe ajo strukturën e vjetër. E këtë e kanë bërë mjaft të mjeshtra të caktuar, dikush për melodinë, dikush për fjalën e dikush për renditjen, por të gjithë me pasionin, vullnetin e dëshirën e pafundme për të ruajtur të pastër e të bukur këngën qytetare shkodrane, profesor doktor Ahmet Osja. Në librin e profesorit sa Alibalit në Shkodër të gjithë këndojnë, përveç gjithçka e tjetër, ajo që merr vëmendje shumë të veçantë për profesorin, por që është një pikë e rëndësishme shumë edhe për ne, është pikërisht për mbledhësit e këngëve shkodrane. Dhe një ndër ta ishte dhe Hamdi Pushati, ka qenë një nga intelektualet e shuar të qytetit të Shkodrës, një kronist i apasionuar, i cili në punën e tij shumë vjeçare përveç të tjerave, ka lënë shënime edhe për këngëtarët e vjetër dhe bejtëxhi shkodran, ku jep të dhëna për jetën dhe veprimtarinë e tyre. Veçanërisht për Molla Hysen Dëbraqin, Molla Salipatën, Oson e Falltores, Palok Kurtin, Hilen e Filës, Drek Voglin, Hetin e Molla Sylës, Kasem Taipin e tjerë. Sa që e gjallë Hamdi Pushati nuk arriti të butoj veprën e tij të madhe, nën kujdesin dhe redaktimin e dëbirit Nexhmi Pushatit, u bë i mundur butimi i veprës kryesore të tij në dy vëllime të mëdhej, me titullin e goditur Shkodra dhe Motet, shumë mund të shuhet me të drejtë Enciklopedia e Shkodrës, si dhe më vonë librin e Bushatëve. Me mbledhjen e këngëve shkodrane janë marrë edhe shumë të tjerë, por që në shumicën e rasteve ato kanë mbetur në fletore, në dorëshkrim, një pjesë të cilave edhe kanë humbur. Mund të përmendim përmbledhjen që ka bërë Sejt Hoxha, Kol Lufi e Kol Hila, në dorëshkrimin e të cilëve ka shumë këngë të vjetra, por që kanë mbetur ndoshta rastësisht vetëm një kopje dhe fal kujdesit të Ferit Balës, ajo u fotokopjua. Këtë kopje, Sejt Hoxha ja kishte dhuruar nipit të tij Ismet Beci, i cili më vonë, po për ta ruajtur, ja kishte dhuruar Muzeut Historik të qytetit. Fletore me këngë në dorëshkrim ka pas edhe Sedetin Haxhi, por që tashi nuk i dihet fati. Por, edhe pjesa më e madhe materialeve të Demanit ka humbur, veç një pjesë e tyre ruhet nga instrumentisti i popullor Bashkim Kasemi, që sot jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dërsa të gjitha përmbledhjet e mbledhësit të njohur të folklorit Gjusheldia ndodhen në Institutin e Kulturës Popullore në Tiranë. Një pasuri të madhe të këngëve popullore ka patur edhe këngëtarë të njohur pikëndoja që mund të shkojnë deri në 400 këngë. Një veçori e këtyre këngëve që ka shkruar Biku me dorën e tij ishte se kanë saktësinë se si janë kënduar edhe mënyrën e kënduarit, duke pasqyruar edhe evolucionin që ato kanë patur deri në ditët tona. Duke kënduar pjesën më të madhe të tyre, Bikëndoja ishte një arkiv i gjallë i ruajtjes së këngës shkodrane, arkiv që në fakt bëri përtej asaj që mundi për të përcjell këngën popullore qytetare shkodrane. Pasti, në ruajtjen e këngës shkodrane vinte shoqëria Lushi, i cili gjithashtu kishte fletore të tëra me këngë dhe ishte në gjendje të ripërllonte ato në çdo kohë. Edhe i madhe i shoqëria Lushi bëri përtej asaj që mundi për ta përcjellë për ta ruajtur të gjallë këngën popullore qytetare shkodrane. Kështu, edhe Gjiftet Afizi, Luqi Miloti, Neile Hoxha e tjerë. Duke folur për mbledhjes së butues të këngëve shkodrane, nuk mund të mos përmendim edhe butimin e Ministrisë së Arsimit të Kulturës në vitin 1952, të një vëllimi me këngë valle, ku ka 9 këngë shkodrane dhe shumë valle të kënduara shkodrane, ndërsa të tjerat janë nga qytetet e tjera të Shqipërisë. Ky butim u përgatit nga kompozitori i njohur shkodran Abdota Grimci dhe nga muzikologu Eftim Verim. Mbas këtij butimi, përgjithsisht nuk kemi të tjera. Mbas viteve 90 të shekullit të kaluar, kur kënga e shkodrane, si shumë vlera të tjera të këngëve qytetare të vendit, pësoi një goditje të rëndë dhe filloi të zëvendësohet me antivlera nga më banalet, duhej bërë diçka për të ndaluar këtë turr maramëndës kundër kulturës kombëtare në fushën e këngës. Për këtë qëllim, u krijuan shoqata dhe u butuan libra. Në Shkodër, në vitin 1996, u krijua shoqata Dëshëmirë të këngës shkodrane. Kjo shoqatë, për vite e të tëra, u bë mbrojtësja më e njohur e këngës shkodrane, që arriti sukses të dukshëm në frenimin e antivlerave dhe në zhvillimin e shumë veprimtarive për promovimin e këngës qytetare shkodrane. Filloi edhe butimi i librave të ndryshëm. I pari i libër që u prit mirë nga lexuesit është butimi i pari i këtij libri me titullin Në Shkodër të gjithë këndojnë në vitin 1997 dhe që hapi rrugën e shumë butimeve të tjera
në shërbim të këngës qytetare shkodrane. Të tilla janë në lulishtën e këngës dhe këngëtarëve shkodran nga Ferit Bala, këngë popullore e shkodrane, përmbledhja këngëve shkodrane lirike që kalon në dërshkrim Kasem Taipi, redaktuar nga Selami Tabaku dhe Gjyher Cani, e butuar nga Instituti i Kulturës Popullore në Tiranë, ahengu shkodran nga Adilu Kashi, Heti, njeri urti shkodrës nga Sami Zaja, Paulin Pali nga Staka, monografia bikëndojës dhe mbi të gjitha, librat Monument 250 këngë qytetare shkodrane të autorve Tunin Zadeja dhe Tunin Daija dhe ahengu shkodrani Agimbeles me 362 këngë shkodrane të dy me nota dhe tekste. Këto botime janë një pasuri e madhe ku kënga shkodrane trajtohet në shumë pamje. Kjo punë dhe këto botime po vazhdohen me të tjera që janë në proces i sipër që tregojnë rivlerësimin që po i bëhet këtyre perlave të muzikës qytetare të Shkodrës dhe një nderim për krijuesit e saj.